Po pra, është me ne sot doktoresha Besiana Azeqiri Krasniqi, e ku do të flasim pra për ndërhyrjet, kryesisht ndërhyrjet estetike, ndërsa kirurgia maksilofaciale mundëson korrigimin e një spektri të gjerë, deformimesh apo anomalish të skeletit të fytyrës dhe të dhëmbëve. Për këto e shumë të tjera, sigurisht që flasim me doktoreshën, e si gjithmonë ju e keni të drejtën për të telefonuar e për të bërë pyetjet që ju interesojnë. Doktoresh, mirë se keni ardhur. Mirë se u gjetëm, kam drejt për tesën. Çka më saktësi trajtoni ju? Po, kirurgia orale edhe, ndërto dhe me thanë, kirurgia maksilofaciale është një degë stomatologjisë që trajton një spektër të gjerë që rregullimesh, tu fillu prej, do me thanë, që rregullimeve dento-alveolare, si dhe të skeletit apo facialit, masivit facial të fytyrës. Ju pra jeni pjesë edhe e klinikës, numri është i madhi i pacientëve? Unë jam specializante në kirurgjinë maksilofaciale. Numri është jashtëzakonisht i madhi i pacientëve që gjejnë një trajtim, domethënë, mjaft mirë, me një staf mjaft përgatitur, edhe me një staf i cili ka njohuri pegi të mdoja mu i me quajt për trajtimin e patologjive si region, domethënë, që i kemi, se dallojmë patologjitë pak a shumë, domethënë, me përjashtime. Është numri patologjive është domethënë thuja se i shpesht në rastet e caktume. Ndërsa ndërhyrjet tash timbas janë më të lehta duke pasur parasysh arritjet që janë bërë edhe në fushën e mjekësisë e gjithashtu edhe në fushën tuaj, pra ndërhyrjet inovative janë më të kërkuara, janë më në trend. Është mjekësia gjithmonë. Është më e lehtë për të bërë ndërhyrjet të duhura, domethënë mjekësia gjithmonë ka zbulime të reja si në fushën e domethënë mjekësore arritjet, zbulimet laboratorike, çfarë do të qofshin ato, një ashtu edhe teknologjike. Gjithmonë mjekësia është duhet me qenë edhe në hap me kohën, edhe në trend me kohën, ndërhyrjet gjithmonë më tepër sofistikohen, rezultatet gjithmonë më tepër janë më të mira, edhe domethënë cilësia e pacientit, cilësia e jetës së pacientit gjithmonë domethënë me vite e tutje shkon të urrit qëllimi që me pas domethënë një efekt sa më të mirë. Tu e marë parasysh që kemi të bëjmë jo vetëm me funksionalitetin, po edhe me gjendjen psiqike të pacientit të cilën ja ofron ndërhyrja kirurgjike. Ndërhyrjet kirurgjike sa janë të nevojshme, funksionale, do më thonë për me arritin funksionalitet, aq janë edhe të kërkume prej pacientave. Pra dhe dëshirat e pacientëve për të pasur ndërhyrje estetike janë në rritje? Gjithsesi, është një trend në rritje. Mirë po, muj me thonë që kemi ardhë me një fazë ku kërkohet më shumë naturalia. Nuk është tashmë në nuk është, po është në trend e ulje. Do më thënë ishte për para? Po, ka qenë për para, do më thënë ka pacient që vjen edhe kërkon diçka, mirë po jo gjithmonë gjendja na e lejon realizimin e një kërkese tillë. Pra kur lejohen ato realizimi atyre dëshirave? Te pacientët me çrregullime, kur janë të rrezikshme dhe kur janë të tolerueshme? Te pacientët me telashe, do më thënë, në kirurgjinë orale kryesisht janë funksionale. Pacienti vjen me të lashët që i e shkaktojnë gjendje së përgjithshme të pacientit. Mundet më ardhë, domethënë, për largimin e dhëmbëve të cilët i shkaktojnë dhimbje. Këto janë të nevojshme. Domethënë, nuk i refuzojmë asnjë. Tregojmë pacientit se çka ka më u punu, edhe në shumicën e rasteve pacientët pranojnë. Janë të vetëdijshëm se për çka kanë ardhur. Problematika më e madhe është te ndërhyrjet estetike. Kur pacienti kërkon ndoshta diçka që nuk mundemi edhe shumë lehtë me realizu, ose kërkon një kohë gjatë, një kohë më të shkurtë për me arritë ato, kur ne e dim që janë hapat të cilët duhet me ndjek për me realizu një punë e tillë. Nuk mundemi me dalë jashtë protokollet të punës. Do me thonë, nuk mundemi me bo se qka dojmë vetë. Janë disa protokollet të cilët duhet me ndjek për me pas një punë me qenë edhe në asimje këtë qetë, mirë po dhe pacienti me pas një rezultat të knaqëm. Qoftë të ndërhyrjet kirurgjike, si që janë, do me thonë, këto që realizohen në kirurgjinë orale dhe maksilofaciale, qoftë edhe ato ndërhyrjet që organizohen në hinë grupin e kirurgjisë estetike. Ndërsa, ku a ka ndodhur ndonjëherë të mbindni një pacient që ka ardhur me një dëshirë për të bërë ndërhyrje estetike dhe ja keni ndruar mendjen? Po, do me thonë personalisht, po, jo veqëm, po është një numër i madh i mjekëve të cilët mundohen me vetëdisu pacientin që nuk ka nevoj për një ndërhyrje tillë. Qoftë
stomatologjike, se tash në trend janë Hollywood smile-at, janë parmi, du me thonë, soma perfekte, mirë po jo gjithdo perfekcion i shkon ati pacienti. Ndoshta një dhëmë që është pak jashtë harkut, ati a jep, du me thonë, jeshin e vete dhe e definon si person. Nuk ja vlen me bonin ndërlyrë për të tjetërsuar. Qashtu, ashtu është. Edhe për estetik, vlen e njëjtë. Ka raste, ne mundohemi me i bindë pacientat, por nuk do me thonë që ja arrim 100%. Mundet me prej klinikës tonë me dalë, me thonë, okej, po me nuna, edhe ndështa mas gjysore me vendosë. Të rokatë një derë tjetër. Po, ashtu është. Mirë po, të pak të në ne të ndihemi të qetë që e kemi dhonë këshillën mjekësore të duhun, se jo gjitha informacionet që pacientet i kanë, jënë të sakta. Ndërsa kemi një telefonues doktoresh, edhe të shofim se qëfar këshillët dëshiron të marrë nga ju ajo. Përshëndetje. Përshëndetje. Me këpu pisedojmë? Shëllësia nga Vushtrria. Dhe këtu e keni doktoreshen, mund t'i drejtojni me pyetjet që i keni për te. E kom jo rrim 27 vjeqor, është me epilepsi. Edhe këtë bëmë si ka të presht. E qysh kisha mujtë për me andreq, se s'mur është kur qysh ato, s'po di qysh me ta spjegue, asë me ja hjegë vëmën. Po, së t'kuptoj. Po së me konë plajtë ndyqyshna, ose së po di që është me ta sfjegu ma ndryshe. Se që është me epilepsie, që ata ka probleme. E këtë dhëmë t'i ka të preshtë. Ta është do t'u japë përgjigje, doktoresha. Ju duhet të telefonojësja të qëndrojnë në lidhja, apo dhe... Jo, hithë nuk është. Falim derit shumë. Vetëm këshillat ja japim edhe rrugën që është me vepru tutje. Tek pacientet e tilë, të cilët kanë vështirësi bashkëpunimi me mjekun, ju po flasim për probleme shëndetësore të cilat nuk na e lejojnë punën edhe bashkëpunimin me mjekun. Në kirurgjinë maksilofaciale realizohen këto ndërhyrje, realizohen ndërhyrje të cilat bëhen në ndikimin e anestezionit të përgjithshëm, paraprakisht normal që duhet me marë mendimi i specialistit, edhe të bëhen disa analiza paraprake, të pacientit të tregohet, do me thonë, barnat të cilat nënveprimin e të cilive është, kontrola e anesteziologut të cila bëhet gjithmonë para prakisht, edhe bëhet ndërhyrja e cila është me qëndrim ditor, disa orë pas operacionit, pacienti lirohet me shku në shpi, nuk është, do me thonë, e duhur e nevojshme shtrirja në klinik. Mundem me përgjithësit plot me thonë që gjithë dhe ditë në kirurgjinë maksilofaciale realizohen. Rastet të përafërta po të njëjta. Do me thonë pacientet me diagnozat të ndryshme, të cilët kanë të lashe dhe nuk mundemi me i trajtu ndryshe, se kjo gjendje dhëmët e prishun edhe infekcionet nuk është që vetëm e atakon dhëmi, po komplet masivin me ardhë diri të infekcioni ose abceset e regionit e përketson gjendje në përgjithshme të pacientit. Nuk është ma që mbetet vetëm si dhëmbi prishun, po ndikon edhe ka komplikime begit të mdoja, varsisht regionit... Pra nuk është problem lokal, por mund të përhapet në tërë trupin. Ndërsa kemi një telefonues tjetër, të shofim se cila është pytja sa janë kesa apo nevoja për të marrë një përgjitje. Alo? Alo, që të mbetja? E ka po flasim. Që të pasjet me Liridona? Po, Liridona? Jam një pacient e doktoreshës, unë vetë që dorë sa më falemderu doktoreshën, edhe është njëra të doktoreshave ma të mira për një e shkjolla, që ku më poshë në dërhyrje edhe doktoresha e ka këni me super perfekcion. Falimderit, mbase, shti themi tjetër, falimderit shumë Liridon. Pra, keni rastet të tila dhe këto ju gëzojnë, sigurisht e tash në Android temë, Liridonat, kasin pak edhe për emocionit. Ma shumë gëzohemi ne, kure arrim, do me thonë, ma shumë kom qefun me u bo një pun e mirë, se so vetë pacientin dështë në disa raste. Ndihesh e qetë, kure din që ke bo një pun me regull, edhe ke bo një pun pa e dëmtu, se shëndetin e pacientit. Ka shumë pacientat e cilet vinë me një euforim mjaftë ma dhe me boni në tërhyrje, cila do qoftë, qoftë stomatologjike në lidhje me dhëmë, qoftë edhe estetike. Mirë po mbas një kohë i bjenë edhe pishman. Do me thonë, ne duhet me i tregu pacientit. Zakonisht, pacientit do me thonë, duhet me i tregu të gjitha qysh në fillim para trajtimit. Mundësit e komplikimeve, se në mjekësi komplikime ka gjithësësi. Pra, rëziqet, cilat mund gjenë nga ndërhyrjet estetike. Ashtu. Mas nej, këshillat, se na e bojmë një pjesë të punës, po pjesë atjetër varët për i pacientit. Na nuk jemi që kena me rujt pacientin e me shku në shpimë të dhe me
me i nejt gati, duhet me ju përmbajt këshillave. Qëfar duhet, cilat janë ato këshilla që duhet tu përmbaj? Po varësisht të ndërhyrjeve, varësisht ndërhyrjeve, ndërhyrjet të cilat kryesisht në kirurgjinë orale që bohen në ndikimin anestezionit lokal, këshillat ja ju apin pacientave edhe ju përmbahen realisht. Ndërsa, ndërhyrjet të cilat kanë nevoj për hospitalizim, aty i kemë në nëmbikqyrje ne, të më thanë se janë... Aty, thotë e kanë kujdesin... Ashtë, nuk mundet me ndodhë, dhe me thonë në një gabim, se janë vazhdimisht thofi aty që silën edhe ju apin kështila, se që shme vepru. Besim të estetika, mosha lejuar për ndërhyrje të tila, ka përcaktimoshe? Ta është, po, gjithëse si që ka përcaktimoshe, duhet me u kanë vedisume dhe pacientat që, do me thonë, jo pse i ke boti 18 vjetë edhe, është nalë gjithë rritje ose gjithë ndryshim në ftyrën tane, që vazhdimësi me kohën edhe me moshën. Unë personalisht, edhe shumë kolektmi, nuk e preferojme i bënë tërhyrje nër 20 hiqe hiqe, po 20 e tutje ose 22 e tutje, varsisht se qka kërkuat. Të që regullimet dento-alveolare, i bëjmë tërhyrje të qysh maherët, do me thonë, si të problematikat që i trejton ortodoncia, ose problematikat të cilat i trejton pedodoncia, një dhëmb i humbun, shumë fëmi i humbi në dhëmb të mosh tre, pavarësisht atë dhëmb mos ju dalin, një dhëmb të përhershëm, atë nato raste e bojmë edhe para prakisht. Mirë po, për estetik që po flasim, nuk ishme qenë e... E preferushme edhe e rrugës, po. Ndërsa, për të parandaluar sigurisht gjitha këtu, si që ta me heqin e vëmbët në mosh kun nuk do të duhej, sigurisht mirë mbajtja, sa ma hershme? Po, gjithse si, degë stomatologjis që është pedodoncia, e cila, do me thanë, munduhet për edukimin qysh të hershëm të mirë mbajtës e higjienës. Edhe kjo ka, gjitha kanë lidhë shmëri. Mirë mbajtja dhëmbëve të qumshtit, që neve na duke të hajtë se të bjenë, po, ndrohet, del tjetri, tjetri du të me pasë rrugën për medalj. Të me thamë i para pri problemeve që mundën me në ardhë me kohën. Mas një është smundja gojës e cila një ashtu neglizhohet shumë, jo vishë të këne, por në shumë vende, mirë po është një për indikatorve jo vetëm të gjendis lokale, po dhe të gjendis e përgjithshme. Ka shumë smundje të përgjithshme të cilat japin indikacionet e para në regionin oral. Dhe sa jemi të informuar, ashtë të vedisuar si qytetar për sëmundjet e gojës? Sepse, do njëherë themi, kur flasim për sëmundjet e gojës, nuk kuptojmë një dhëmbë të prishur ose një dhëmbë që mund del jashtë vatrës e vëtijës. Realisht, ashtë është ngrit vedisimi i populatës, po kanë qasje pacientët me marë informacione. Nuk është si për para që ka qenë pak e mangët kjo punë. Ki mundësi me shku të mjeku konsultat qëtë se si me i bote, nuk ka asë një stomatologi cili refuzon konsultat. Mande jënë qendrat, shtetnore të cilat mirat me kërë punë dhe ki vende ku me u informu. Po besoj që është në rritja e vedijes. Dhe vazhdojmë aty ku kemi mbetur, pra po flasim për ndërhyrjet kirurgjike, estetike, me doktoresh Besiona Zeqiri Krasniqi. Doktoresh, cilat janë kërkesat më të shpeshta apo llojet e kërkesave dhe cilat janë ato më të pazakontet? Sa i përket ndërhyrjeve stomatologjike më të shpeshtat, janë një buzëqeshje e mirë. Të më thonë, pacienti me gjithë kusht të dërë me arrit një buzëqeshje të mirë, një radhitje të mirë të dhëmbëve, dështë edhe ngjyra, ndikimin, dështë edhe... Pra, të futet edhe zbardhimi dhëmbëve? Po, futet edhe zbardhimi dhëmbëve, futet vendosja e kurorave, venirësave. Jo të gjithë pacientet, do me thonë, e këshillojmë të parën këta. Ndështë edhe dhëmbë të shnosh, të cilat ka nevoj vetëm për një trajtim ortodontik edhe me një ku, do me thonë, shumë të shpejt arrihet ai efekt i dëshirushëm i pacientit. E që realisht kohëve, do me thonë ditëve të sotme, nuk është që refuzohet për pacientave. Mas ne jonë ndërhyrjet tjera, do me thonë estetiket, cilat jënë në trend në rritje edhe të gjinia mashkullore. Do me thonë që kërkojnë me odok pak marinore, me odok pak marinore. Po që fa nga për marinore? Cilat janë ato kërkesa? Për mendimin tim edhe... Gjitha fazat e jetës e kanë hjeshin e vetë. Lezetin e vetë. Ashtu është. Mirë po, jo gjithmonë varet shumë prej personalitetit, varet shumë prej profesionit, do më thonë,
ka shumë profesionet të cilat mujna me quajt plakin para kohë. Edhe ata pacient vinë, po them jo vetëm femra, është në trend rritje edhe meshkujt me bo ndërhyrje estetike. Është një shaj e mirë kjo, se do më thonë e din që pat, është ngrit pak niveli edhe cilësia jetës, edhe kur të bjen nërmen me u kujdes edhe për veten. Po, ndërhyrjet në fytyrë, po është largimi rudhave të buzëqeshjes, ndoshta pak shtimi i volumit të buzëve, konturimi i fytyrës pak, ndoshta moza ose nofullës. Jo të gjithë pacientët mundemi me arrit atë çka e kërkom, po para prakisht gjithsesi që duhet me e njoftu se çka kemi mundësi me bo. Nuk e kemi edhe një shkupin magjik edhe me bo diçka për një kohë shumë të shkurt. Edhe ato ndërhyrje, edhe ato rezultate, nuk do me thonë që nuk arrihen, mirë po duhen kohë. Nuk mundemi mbrenda një kohë shumë të shkurt me një seancë me bo një ndryshim, një trajtim tjilë. Qka e vlim për mu cek, edhe kjo pjesa e estetikës, kjo pjesa e fillerve, ditë e tepër është ka zavendësohet me produkte natyrale që organizmi vetëse i prodhon. Mirë po me kalimin e moshës edhe vjen deri te zvoglimi nivelit edhe prodhimit tyre, mirë po edhe deponimit tyre. Çka bojmë ne është me siguru që me shtin funksion ose me rrit prodhimin do më thonë të produkteve të tila. Është mu për veti si, do më thamë personalisht, më pëlqen ma shumë qajo pjesë, qajo naturalja, me mbetë mbrenda kornizave të naturalis të personalitetit tëndë, se so me shku ka jo pjesa me dollë prej vetës. Duke përjashtuar pra këto intervenimet naturale, kanë bardhin rëzik gjitha ndërhyrjet e tjera? Gjithsesi më të vrazha që më të cila ndërhyrje, do më thonë, i bartë rëziqet e veta, varsisht regjionit të cilat. Cilat mund tjenë përshem rëziqet pasojat më pas që mund të nashkaktohen, të nashkaktohen, qoftë në afat të shkurtër, apo në dhjetë e më shumë? Po, kryesisht në afat të shkurtër jënë cilësia produktit e cila i njektohet, mundet me na mundësu një shfaqit të një infekcionit, mos pranimit të organizmit të produktit tjil, pavarësisht që ajo është produkt sintetik i krijum, mjafti për afert me produktin që ne e kemi në organizm të pranishëm. Tu fillu prej infekcioneve, prej komplikimeve matë letat të cilat i njofton pacientet e që jënë të vedishëm që vinë, të me thonë ka pacienta që ka boat në tërhyrje 3-4 herë para prakesë që është arë të kni. Edhe e bënë edin, thotë, e di që më shkaktohet e dem, e di që më shkaktohet e matom, jo komplikime të mundshme që ljarguhen më rana javës, të shku diri të infekcionet matë mdojat të cilat më ndej kërkojnë tërhyrje kirurgike, e që nuk janë të rala. Rezikojnë Në rastet më të rënda të cilët nuk e kanë gjetë trajtimin me kohë. Të me thamë pacientët jënë vënu për me vendosë më shkumë të mjeku me bo trajtimin e duhur ose me i din hajtë se më kalan, edhe me një ju përgaditje profesionalit të personit ose aplikusit. Se është pak është banalizu kjo qështje, do me thonë, ku do që zgjedhin pacientet me shku me bonin ndërhyrje t'il, të pak tën të qkojnë të personelin mjekëso. Vendë ose shërbimet të sigurta për ndërhyrje të tila? Realisht kemi, nuk është që nuk kemi, është inspektoriati cili për kujdeset për këtë punë, për mbarvojtje që jo gjithë kush me mujtë me ushtru një profesion të t'il. Normal që hasim në disa përjashtime e që realisht janë të shumë ta mirë, po pacientët duhet me qenë të vedishëm. Ku përshkojnë? Pra, thatë që kanë pasojat e sa, ka pasojat e veta, ka ndërhyrje të cilat mund të rëzikojnë edhe jetën. Po, janë ndërhyrje nëse fillon me faza ose me hapa të vegjel, ka mundësi që nuk të pëlqenë, nuk je knaqër me rezultatin e tilë. Nuk do me thonë që bëhet maket se përkri ideja pacientëve gjithë të është bëjmë. Po, nësë zimit knaqër, qëfar ndodhë pasaj? Si mund të akthejmë? Si, ka substancat të cilat të ndimojnë, do me thonë, në tretjen ma të përshpejtu me tyne. Mirë po kryesisht pacientat e lojnë me kohë. Me kohën, ajo absorbohet për organizmi, se nuk është produkt i cili ka me mbet gjithmonë në organizm. Nuk është implant i cili ne vendosim edhe t'i kime pas gjithmonë me vete. Është substancë cila organizmi e metabolizon e tretë. Nuk do me thonë që kimi u bo makeq, se ideja, pytja e parë është, e nëse nuk muj me bo prap, a bohët makeq? Nuk bohët makeq, po ti mësoh është me pamjen e fytyrës tonë, ma ndryshe dhe ma të freskët edhe nuk ju pëlqen ma vetja
që shkanë qenë për para. Pra da insistojnë ta, ta bëjmë më shpesh për të bëjmë vetëm se duhet me mbajtë nën kontrol në kohën e intervenimeve, nuk mundën me u batu intervenime në vazhdim gjithmonë ose në interval të shkurt kohor. Ndërsa flasim pak edhe për implantet. Realisht ashtë është për ditë shmëri, jo që ka qenë para 15 vjetëve po flasim. Po, sikur se është ardhje re. Po, është një ndërhyrje, po, është një ndërhyrje cila bëhet në anestezioni lokal, është ndërhyrje cila pacientit ja mundëson, do me thonë, me u largu prej pjesës protetike, që të disa është edhe pare hatshme, jo të të gjithë mundëmi me bo një gjatë tilë. Në cilat raste mundëmi edhe në cilat raste cilat, jo? Kemi, realisht aplikuat të gjithë, mirë po në disa raste kemi pak të lashe, ose me pranimin organizmit nga do më thonë nga gjendje edhe në këtë ras duhet të ketë po, një pranim nga organizmit. Gjithsesi, pacienti para prakisht gjithmonë njoftohet, pacientet të cilët kanë që regullime sistemike, si që është diabeti, ose të lashe me vishka, qka do që e ngarkon gjendjen e përgjithshme të pacientit, janë pacientat të cilët e rrisin pak a shumë përqindjen e mos pranimit të ti. Për ndryshe, nuk është që shkakton të lashe, është mase nevojshme, nuk hinë në kuadrë të luksit ashtu me quit, po është tjerë zakonisht e nevojshme. Ndërsa këtu ka mosh të lejuar dhe jo të lejuar? Zakonisht tash për momentin, edhe trit, nuk është që si vendosin se ka disa që i kanë largu dhëmë të mosh të hershme edhe dojnë me regulu, do me thonë, atë apsirë zë vendësimin e dhëmbit. Edhe në mosh të re, do me thonë, 22-3, ka raste që qesim se kanë munges e kanë largu ma herët. Mirë po mosha, masë shumë të që vinjë në mosha prej ka 35 ose 35 e tutje. E jetë gjatësia e një implant i pra një? Ajo, jetë gjatësia... A ka nuk, mosh këtë dhëmë? Realisht jo, nuk ka diçka, do më thasë, është kjo sen që vendosim edhe ndrojmë krevojitet e ndrim. Na e planifikojmë që me pas atë implant më të tiri në fund sot kish jetë me pas. Nuk është që kanë limitet saktor kohor. Po, një person që ka pra implante, në gojën e ti. Duhet ketë një kujdes më të veçantë se para prakisht, apo është ajo? Jo, vetëm faza e integrimit, fazat e cilën mjeku besoj që ja u spjegon të gjithë pacientve. Është një fazë e caktume, kur ti duhet me pasë, do me thonë, kujdes më basë tërhyres kirurgjike, me, do me thonë, jo, në gjitha rastet, shkon ashtu qësh ne planifikojmë. Ndërsa kujtojmë shikuesit edhe një herë se numri ynë i telefonit është 038-600-408 dhe 038-600-409. Pra këta janë numrat tanë të telefonit për mes të cilëve mund nga telefononi dhe tashmë kemi një telefonues apo telefonuese. Për shëndetje, me këpë flasin. Ose heziton të flasë, ose është shkëputur kjo lidhje. Alo, pra nuk kemi telefonuas, pra kemi telefonuas, më informojnë nga regjia kolegët. Alo, Përshëndetje. Jam Mirlinda, Po, Mirlinda. Sa është zbardja dhëmbëve dëmshme? Nëse mund të përsërit është pyetja. Sa është dëmshme zbardja dhëmbëve? Sa është dëmshme zbardja dhëmbëve, kjo ishte pra pyetja. Po, realisht është produktet të cilat aplikohen janë atë shumë sofistikume, sa që normal është një ndjeshmëri e dhëmbëve dikun 48 orë të para. Po cilësia produktet të cilat aplikohet edhe cilësia lampës të cilat e përdorim për zbardhim, gjithsesi e ullë në minimale dëmtimin të cilat e shkakton zbardhimi. Pra lampa nuk janë të rrezikshme? Jo, asesi. Dhe kemi një telefonues tjetër, kjo ishte përgjigja për juve. Alo? Alo, përshëndetje. Përshëndetje. Unë jam Egzona dhe më përfore e kam pasur një ndërhyrje filler buzëve tek një jo profesionist. Dhe mandi e kam po doktoreshë në televizion në një radio tjetër dhe kam po që muj me bo regullimin e sojna në tek një profesionet. Dhe kam shku të doktoresha ku jam gjithë te për e knaqën, sepse unë vetëm gati se u pata, si me thanë, shumë të ru shumë. Doktoresha më ka pas ndimu, se e ka regullu shumë mirë
pamjen e buzëve të mia, mandej kam fillu duke vazhdu të bo edhe ndërhyrje tjera që vërdasha me falendru shumë doktoreshën, për të më kanë dimu te për shumë, si në sjellin e sojna, mirëpritjen e sojna, njërën profesionist e sojna edhe në shumë gjona tjera që më kanë shty edhe kam fillu vetë besimin prapë, që me vazhdu edhe ndërhyrje tjera të këta. Faleminderit shumë, nëse ke diçka për t'i thënë. Ka pacientët të cilët vinë për korrigjim ose me një telashe tjetër. E çka do që mundemi me zgjidhë në ambulancë specialistike, e bojmë, çka do që nuk mundemi, unë personalisht i referoj në qendën klinike universitare. Ma mirë është, do me thonë, në atë moment kur e shohim që nuk ka rrugë dalje tjetër, mos më vonum kohë, siç thash më herët, që mos të zgjatet faza e trajtimit. Ka kësi raste. Ndërsa, kërkesat për shfarë janë më shumë, për buzë, hund, modza, cilën pjesët e tyres kanë dëshirë, kërkesat janë më dhaja. Shtu është largimin e rrudave, saj përket estetikës, saj përket kirurgjisë orale ose ndërhyrjeve stomatologjike, pyem kryesisht vendosja e venirësave, pasi largohet një struktur pak ma e vogël e dhëmve, mirë po, jo të gjitha rastet mundemi me bo një ndërhyrje tjilë. Keme ne anomalitë të tila me të cilat lindin pra persona. Dhe këto raste... Të anomalitë po mendon... Do një deformim... Deformimet... Gojës mbrenda... Deformimet këto kryesisht i trajton në kirurgia maksilofaciale. Deformimet e linduna, që në trashëguse, si që është qarja buzës dhe qarja qilëzës, është trajtim kompleks, i cili, do me thonë, nuk mundet më bo vetëm për kirurgut maksilofacial, po kontrolat të vazhdushme, si të specialisti i orëllë, si të logopedi, se këto shkaktojnë shregullime në të folur, është një tim. Po, vetëm se si mesaj që mund të bëhen të intervenime? Bëhen, gjithësësi që bëhen, e masne janë diskrepancat në ufullave, të cilat edhe ato janë të linduna, edhe këto regulohen, është një trajtim pakës ma i vrajsh me qujt, mirë po me një rezultat mjaftë të mirë. Që ndërmiret në... Sigurisht me një staf që mirë, me një qasje të mirë, sepse në base shumë është të rëndësishme edhe qasja dhe raporti që ndërton mjeku me pacientë. Duhet të jetë një trekënsh realisht të këtu raset e fëmi, du me thonë, që i lindin me anomali. Nuk është që kirurgu ka me bo zgjedhjen totale. Është që të mundut me qenë bashkëpunimi i mjekut me fëmin, me prindin. Okej. Do më thënë, duhet kemi një kujdes në atë qasin raportin që e ndërtojme. I patëm një pyetje edhe nga shikuesit që tha, a është i dëmë shumë zbardhimi i dëmëve, me sjera shë e përmendet edhe ju. Por, sa herë mund të lejohet, ose periuda nga hera e parë edhe zbardhimi të dëmëve dhe këtëra, 2, 3, e kështë mëra? Tek zbardhimi i dëmëve bëhet aplikimi i produktit të peroksidit të hidrogenit, të cila e bënë largimin e një shtrese të hull të zmaltit. Mirë po, produktet e reja janë që integrohen edhe, do me thonë, integrohen në dhambe dhe vazhdojnë edhe zbardhimi për 48 orë të tjera. 100% i padëmshëm nuk është, mirë po, rezultatet e arrituna janë afatgjate. Normal që kjo varet nga mirëmbajtja dhe varet nga mjura jetesës e pacientit, e pacientet duhan pirës, e pacientet që konsumojnë pije të ngjyrosë, nga që realisht të ashtë janë thuja se 70% me shtimet të tila. Normal që kozgjatja ka me qenë pakës ma e shkurt. Është shumë edhe individuale. Të zbardhimi dhëmbëve, duke përmendur edhe pijet me ngjyrë, fëmijet janë ata në basi ndër konsumuesit edhe më të mirejt e këtyre pijeve. Kjo që në masnejte... Lejohen që fëmijet zbardhojnë dhëmbët apo jo? Jo. Ka edhe këtu moshtë të kufizuar? Po, jo, zbardhimi nuk po, jo, asesit e fëmijet, jo. Ti këthejemi ndërhyrjeve estetike në fytyrë. Mosha ma e vjetër në basi që ke pasu si pacient që ka kërkuar të ke ndërhyrje estetike dhe a ka mundësi pra të bënë në një mosh të shtyër dhe efekti qëri mund tjetë? Ka pacienta që vinë, pavërësisht që ka 62, 63, ndoshta dhe 65, është pak marinore edhe si ftyrë. Nuk është që nuk vinë edhe pacientë ma të vjetra ose pacientë. Mundëm i marit një rezultat t'il. Besate, ata pacient jënë matë përshtashmi për punë, se kuptojnë që ju ka dasht një kohë e gjatë, me u bëhatë rrudha, ato nuk bëham për një ditë e dy. E një ashtu, na duhet pak një kohë, një
fazë, dhe largu, për me i largu, nuk larguhën tërsi, ajo është e pa diskutushme, mirë po ata pacientët janë më të vetëdijshmit edhe më të kënaqshënit realisht, që arrihet një rezultat shumë i mirë. Pra përmirësimet edhe nëse janë të vogla, ata pajtohen me atë përmirësim të janë mirë njohës edhe janë realist në atë çka kanë kërkuar. Dhe doktoresh, është mirë apo jo që po bëjnë tërhyrje të tilla nga ana shëndetësore po, dhe kjo do të jetë edhe pyetja e fundit nëse nuk kemi edhe një telefonues të fundit. Nuk kemi telefonues, kështu që kjo është nuk mund të më thonë që janë të pa të nuk ja propozojmë dikujt ami, po. Përderisa e bën pacientin me undi mirë, përderisa e bën pacientin me rit, domethënë vetbesimin edhe cilësinë e jetës, pse jo. Mirë po, këshill, mos të kalohet, do më thonë, jashtë naturalis. Gjithë mund të rrim në suaza, në kornizat të naturalis. Gjithë mund të jemi vetë vetja. Dërsa, doktoresh, do të me qenë diskrete, se ka shumë që bojnë ndërhyrje, por nuk të regojnë, dhe realisht edhe nuk dalohen. Ne, si deformim profesionali, kemi ndërshta me po, dikon me një lokale dhe dim që ka po diçka, po populata e gjirë nuk mundet me kuptu se janë qaq diskret, do më thonë, në sasi ose në atë që ka kërkojnë. Ndërsa shkurt, doktoresha Besiana, çfarë të shtyre që të ndjekësh këtë profesion? Të shtrosh, studiosh? Për kirurgjinë maksilofaciale, kirurgjia maksilofaciale është endame prej kësoj pjesës tash stomatologjisë, kalon në krejt tjetër nivel. Patologjitë ndryshme që i kanë pacientët të fillu prej këtyre të lindurave, është një profesion që është shumë falenderus, edhe bën një zgjedhje të problematikës pacientit mjaftë madhe. Se këtu nuk hymë vetëm patologjit, do me thonë, të linduna, ose tumore, ose diçka, po janë edhe aksidente, janë trauma, që kryesisht vinë prej aksidenteve, ose prej lëndimeve sportive, ose edhe prej, do me thonë, prej përleshjeve, po janë jashtë zakonisht falenderuse. Rezultati është jashtë zakonisht i mirë, edhe ideja që me ju ndimura, alisht pacienta, për të shatë që kjo pak ma shumë sfidon për kirurgji. Ndërsa kjo pjesa estetikës, realisht dëdosht e padosht, vjen bashkë me pjesën e stomatologjisë, e kirurgjisë, po. Së është në trend e rritje, ju se ka qenë ma herët. Doktoresh, faleminderit shumë, knaqësi që biseduam bashkë, uroj që të kemi ndihmuar edhe shikuesit, e sa për falenderime, kuptuam që të falenderuan, pra është profesion falenderues.